Ministria e Brendshme ka miratuar udhëzimin për hartimin e listave të zgjedhësve për zgjedhjet parlamentare të 18 qershorit 2017. Listat gjenerohen automatikisht nga regjistri kombëtar i gjendjes civile brenda datës 20 dhjetor 2016. Sipas udhëzimit, në rast se nënpunësi i zyrës së gjendjes civile konstaton se ka qendra votimi me më pak se 200 zgjedhës apo me më shumë se 1000 zgjedhës, njofton brenda 48 orëve kryetarin e bashkisë, i cili vendos ndarjen e tyre në pjesë të barabarta me jo më shumë se 1000 zgjedhës secila. Zgjedhësit të cilët konstatojnë mospërputhje në lista i drejtohen zyrës së gjendjes civile përkatëse për të bërë rregullimet. Ndërkohë, zgjedhësit mbi 100 vjeç do të jenë në një format të posaçëm liste, po ashtu edhe lista e zgjedhësve që e kanë numrin e qendrës të ndryshëm nga qendrat e votimit që i përkasin kësaj zyre të gjendjes civile. Sipas Ministrisë së Brendshme, listat e parazgjedhore publikohen nga zyrat e gjendjes civile në bashki brenda datës 4 janar 2017. Pas publikimit të ekstraktit të parë, kryetari i bashkisë brenda 60 ditëve duhet të bëjë njoftimin me shkrim të zgjedhësve të përfshirë në listën e printuar sipas qendrave të votimit brenda territorit të bashkisë përkatëse. Pak ditë më parë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve votoi unanimisht edhe ndarjen e re të mandateve sipas secilit qark. Qarku i Kukës, Korçës dhe Berati është hequr nga një mandat, ndërsa këto mandate u shtuan përkatësisht dy në Tiranë dhe një në Durrës. Kjo ndarje e re u bë për shkak të ndryshimit të raporteve të popullsisë.